Look, it hasn't worked. I was in Strasbourg. Shikoni, nuk ka funksionuar. Unë isha në Strasburg në prill në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe dëgjova debatin shumë të rëndësishëm. Përsa i përket antarësimit të Kosovës në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut, ky debat u dhohoj nga një politikane e lartë greke dhe motra e kryeministrit aktual grek, Kyriakos Mitsotakis, dhe ajo tha në emër të të gjithë konservatorëve në Këshillin e Evropës, po, Kosova duhet antarësohet, dhe u miratua pothuajse unanimisht që Kosova duhet të lejohet të bashkohet me Konventën Evropiane të të drejtave të njeriut, gjë që duhet i siguroj mbrojtje të madhe qytetarëve të Kosovës kundër qeverisë së tyre. Kjo është gjëja rëndësishme, është një konvent që mbron qytetarët individual, dhe kështu u miratua pa dyshim serbët kundërshtuan, ndoshta një ose dy nga miqtë e tyre kundërshtuan, por më pas votën e kishin qeverit në Këshillin e Evropës dhe ata thanë, jo, nuk do ta bëjmë. Dhe ky është problemi madh, që qeverit individuale evropiane, jo vetëm bashkimi evropian, nuk po e marrin mjaftueshëm seriozisht, as zoti Macron, as zoti Scholz. Do të doja të shpresoja që kryeministri i ri i Britanisë të jetë më i interesuar në këtë, në nevojën për një shtyrje shumë të fortë, 25 vite siç përmenda, pasi u ndaluan luftrat e Miloševićit nga koalicioni organizuar nga Tony Blair me Bill Clinton dhe Gerhard Schröder për të ndaluar atë luftë të viteve 1990. Por ky interes nuk është vërtet evident për momentin në udhëheqjen kombëtare të vendeve kryesore evropiane.